Nëse dikush shet qenë jashtë në rrugë, don me adoptu, e bjen të na me pregadit, kontribon për atë kohën sa është qeni këtu. Tani njerëzit vinë për vizita dhe dikush bjen ushqim, dikush të holla. Po që kjo është ras, ka me udhtu në Danimark, na kanë lutë disa tuj me marë, me majt, me ndres letrat. A, për me marë për adoptim jashtë Kosovës është 150, mrena Kosovës 80. Të kjo qenë Shari, e Prizrenit është e kastru me vaksinu me krejt, me 28 prill shkon në Zvicër. I ka krejt letrat hazër. Përshëndetje, miqtë e mi të mediumi shqiptar që krejt nga ona Dea. Jemi këtu në vendin La Plesello të komunës së Graçanicës, tek Prishtina Dog Shelter apo ndryshe Strehimore Qenve Endacak, ku do të bisedojmë me themeluesin Mentor Gashi. E për më shumë detaje, qëndroni me ne. Zotri Mentor, përshëndetje, a jeni lodhë? Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit. Na trego pak me çka merresh? Po, tash konkretisht jeni në organizatën jo qeveritare Prishtina Dog Shelter. Ne miremi me trajtimin human të qenve endacak në Kosovë. Këtu do me thonë jemi në strehimoren e qenve. Qenve, po. Na trego pak se sa ku merresh? Tash bëhen 13 vite. 13 vite. 13 vite. E si e nisa? Po, kom bashkëpunu me një Amerikan para 13 vite, na pat punësu, ka qenë projekt i madh, edhe tani na ka met, që të na kilë. Sa është e lodhshme për juve kjo punë? Po i kogja ka kërkesa, se është sikur fermë e kafshëve, duhesh me ardhë mëngjes, me pastru, me ndru ujt, me ushqy, me dalë teren, me dërgu të veterinari, me marrë me raste ndryshme që shëpat që keni person. Non stop lëvizje. Nëse më lëvizje. Po është kërkuse, por nëse bëhet me dëshirë. Na trego pak këtë raportin tënë shpirtnor, se njeri lidhet edhe me qenë. Me tregu drejt është i sinqert të une. Është pe fëminis ka qenë edhe. Pe fëminis ka po. qenë. Por nuk jem prej atyne që idealizoj qenin, po qeni o qenë, njeri njeri, edhe qashtu edhe sillna. Qashtu edhe sillna. Edhe trajtojmë shumë raste, me mija raste kemi trajtu, me mija jenë këshu jashtë Kosovës, mrena Kosovës, adoptime. Adoptime. Sa qenë është ke gjithsej? Kursi maj ma shumë se 45. Ma shumë pse? Po është ma humane, është ma letë me majtë edhe ma shumë kryin punë, se në stop është rotacion, do vinë, do shkojnë. Kështu se ti mundesh me majtë me qindra, por qysh mi ushqy, qysh mi trajtu të mjeku, qysh mi vaksinu. E kush ju dalë në ndihmë, jo? Na vetë mbahemi, vetë qëndrushëm jemi. Kush, nëse dikun bjen qenë, nëse dikush shet qenë jashtë në rrugë, don me adoptu, e bjen të na me pregadit, kontribon për atë kohën sa është qeni këtu edhe një për mënyrave. Tani njerëzit vinë për vizita dhe dikush bjen ushqim, dikush të holla, dikush. E, mandej ju qenin e shitni apo e japni? Po, këto, po, nuk mund është mi thonë shitje, është pagesë e adoptimit. Po, Pse? pagesë e adoptimit. Sa më mbulu që të shpenzime që i kemi pas na rreth tyne, që i bjen vaksinimi, sterilizimi, kastrimi, shërimi. Po. A ndodh me e kthy prap që Ndodh, na i pranojmë prap, ndodh. Pse, për çfarë arsye? Pse unë jam tolerant, edhe i kuptoj njerëzit të që s'kan shumë informata, për një smujt vogël, pak frikohen, mos është ndajse nxitse për fëmijë sidomos, edhe ndodh me kthy, por se cilën herë ma shumë e ma shumë po kuptojnë qytetarët që mundën tani ata edhe vetë me Me qenë se ju thashë. Nuk është funi i botës nëse smuhet një qenë, nëse e ke marrë. Dush me ditë që është që ka kërkesat e veta, që është qenë një gjallë që duhet me trajtu. Mirë po frika ekziston ende të na, mirë po është të përmirësu. Ju e jepni atë kujdesin edhe kur e dhuroni qenin? Pagesë? Pa jo, nëse është qenë. A e nga vaksinimi apo të gjitha të shpenzime që shkojnë, apo? Ne, qeni kur t'jenë këtu është e domosdoshme ne me vaksinu, me trajtu krejt. Edhe nëse jepim, ai person ka me marrë të gatshëm. Po, dhe për këta të ishte E nëse pasi që adoptu smuhet, e ranit është ajo familje me kujdes. Po të na do njerë ndodhë që jo që s'kan mundësi, po pak frikohen. Po, frikohen. Që sot e kemi këtu një rast, një klirë shumë të bukur në Podjerë. Të tregojmë ma vonë. Okej. Ka rasti kur i marrin për shembull vetëm fëmia me lujt, atë. E tash pak kom ndru menin, ashta që ato raste s'kom i dhonë, se nuk është lojë. Cila është rasti më i çuditshëm që të ka ndodhur? Që e ka marrë një qen, po e ka kthy për një arsye ndoshta për ty që ka qenë e kotë. Nëse e mban. Kenë sonë nëse ngusht, jo, po. Po, rasti që i ka marrë këpucat, i ka hup që, zakonisht që do. Ka në rasti më i çuditshëm. Po, Dhe për po. çfarë e ka kthy qenin? Po, çfarë i kthejnë, po. A ka shumë si ju, shumë që strehojnë qenë? Ka tashti u bo trend mu hap strehimore, sikur kësi OJQ private edhe Komuna e Prishtinës e ka qenë një publike të madhe. Ka. Tash këto që kanë fillu tash nuk i kanë përvojën tonë edhe nuk i kanë kushtet të mira sikur këto. Po sigurisht nëse e bojnë për një me kohë përmirësohen. Ka. Sa është e rëndësishme që njerëzit, vendin tonë po flasim, me u kujdes për qenë? Se shohim edhe gjithka rrugës kemi, njerëzit qytetarët ndihen të rrezikum, Po është po pjesë edhe i sulmojnë qentë. Po është pjesë e kulturës edhe ajo është traditë se qeni të na është konsideru si roje, si pjesë e shtëpisë, si objekt edhe ai duhet me kry funksionin e vet me le kur vjen dikush me paralajmëru ose me rujt. Edhe tash ai koncept po bjen, edhe e tash derisa të mësohem na që qeni është edhe për qef, për me lujt, po. E jo veç për se njerëzit kanë nevojë për shoqërim edhe marrin. Për sa i quajnë kafshë shoqërimit. Macat që janë, edhe dal ka dal po ndron mentaliteti. Pse na e kemi atë mentalitet frikës është trashëgimi kulturore, që merr kohë më ndryshu, nuk shkon kur gjë me para kohës. Po, me përvojë. Në gjithçka me kohë. Unë kisha desh me vazhdu dhe në atë pjesën tjetër, po, mi po dhe tjerë dhe rastin e qatit Podujevës që e përmenda. Po. Sa ndikohen qentë mes vete? Se po shoh që Po e kanë psikologjinë e tyne, sigurisht ngacmohen masë caktume, dohen, ngacmohen, e na non stop ju rrim hazër me milion sipas madhësisë, sipas mentalitetit, sipas sjelljeve që shiko qeni caktum, sikur sot i bënëm në ndryshime, prej ati boksit i qitëm këtu disa këlysh i vendosëm aty, këto e vendosëm këtu, tash i vinë kodi sa të mësohet, e kështu. Na thuj disa raca. Po që kjo është racë, kjo është racë, ka me udhtu në Danimark, na kanë lutë disa tuj me marë, me majtë, me ndreq letrat. Kjo është Golden Retriever. Që kjo i verbti është qenë, që thujnë të na zagar, qenë gjuetie. Po. Shumë racë e mirë, mirë po është i verbër, e ka marë këlysh të vogël. A kanë emra të gjithë? Të gjithë kanë emër. Kjo Tedi, kjo Tedi, këti momentalisht pjarëj, Mikaela. Mikaela. Po, Duke, këta tuj që i binë zakonisht i vnojnë, ajo e bardha është Dona. E, sa është pagesa? Po, nëse bjen, nëse... A, për me marrë për adoptim, jashtë Kosovës është 150, mrena Kosovës 80. Mrena Kosovës 80? Po, për shkak të kushtet janë të... A dhe varësisht prej racës, apo? Jo, nëse o qenë i lirë, s'ka me shku kërkon, nuk dallon. Çmimi jetë i njëjtë, nuk o kjo biznis, po veç që shu shpjegova, sa mi mbulu shpenzimet tona. It's okay. Qaj qenushi Podujevës, ku mbet? Qaj këlyshi i vogël aty. Që këto e kemi marrë në Prizren, kjo kolegja e jone ka sjell. Kjo është zhugë, kjo shërohet shumë letë. Ose që shtojnë pëll zhugë, të na zgjebet tash mirë. A mundet me u bartë të njerëzit? Jo, s'ka gjasa. Po nuk bartet zhuga tek njerëzit? Jo. Që është edhe rasti tjetër me zgjebe klasike, ajo aty. Ky sot ka ardhë me zgjebe. Sa i bukur. S'po di a është pa mëna mashkull, në tash sa i bukur. Mashkull është edhe është. Mja pas na shumë. Si për thojnë minok, bub. Minok. Te na veç që si kanë qef ma shumë ti, t'janë ndroj ujt pak. A guxoj me ronë me jeni? Po, guxon që shjo. Hinen, veç të ndroj ujt se këtu e kemi ujt se si E ka rasti? Po pak ja ka fillu mu kru. Po? Edhe ata kanë fëmijë të vogël. Nuk është se dojshin, po janë bo, janë brengos për fëmijën. Hajtë ma vone, mushi. Kë ke rasti? Kë ke rasti? Kë ke rasti që e kanë thy se janë brengos për fëmijën. Po. A më nëshme e veçu, njënin të një prej qenë? Po, qenin tem Rudin, që është qaj që për në ratë. Që ke është, po, ato e du, sikur, e du shumë. Me shku të Rudi, edhe pse e pash, po, po. Shkujna pa ku folin për Rudi. Po. Që këtu kemi ujë. Po. Sa herë dite mund është me ndru, që këta me pas ujë të fresk. Që kjo nevojitet për kafsh, hapësinë e mjaftueshme, ujë të fresk edhe hije. Më thonë, ka shumë rëndësi dhe mënyra se si e ushqen edhe si e trajton. Shumë ka mënyrë, po. Nëse s'ka hapësinë, nuk del qenë e mirë, nuk del qenë social. Ta ka natyrë me lëviz, kjo mjafton për A këto. Mundem me qitë ushqim çfarë do qenit? Po, nuk do me thonë veç kokra, na bojna kombinim. Buk me gjelna, na japin buk do njerëz edhe gjelna. Edhe ma shumë e hajnë që ata se, Se sa ushqimin e tyre që po me kokra. E, po vazhdojmë pa të rude. Po, veç t'ja ndroj ujë qëtina, Okej. se qitë projekti kena bo së fundmi ka dalë shumë mirë me ujë. Se u dashke, Ma shumë pas ka të huj me sa po shoh. Vullnetarët janë zakonisht huj, pe vullnetarët veneve perëndimore, Angli, Gjermani, ka ndodhë pe Afrikës të Jugut. Se Po, shqiptarët që kjo ka qef, kjo hera ka me shku që tash edhe 7 dit, edhe non stop duna me ndru ujë, qëri që bën? Si. Ah. Që shë pat emrin? Hera, Hera. Non stop dush me ndru ujë. Me ardh dikush menon që s'ja kena ndru ujë, po që Po. Non stop duhet me nejtë, 5 herë në ditë, edhe e pinë që është. Të kjo qenë shari, Ah, e Prizrenit, është e kastru me vaksinu me krejt, me 28 prill shkon në Zvicër, i ka krejt letrat hazër. Iku, a? Po, qështu, po. Apo, a guxojmë, S'kisha a s'po thonë me s'po hi se mos po guxojmë? dhe zhytin, se jo diçka. Edhe po Je me tut na, tesha. valla, po. Jo, për ata jo, veç ti shkyn senet. Okej, I kanë ato... Që, Vazhdimisht po të dash pa me ja ndruje. po kur e hyp qështu, jo krejt qenë si kjo bojnë. Po është mirë 4-5 herë në ditë jemi ndru. Që s'është praktik që e bojnë të tërka, po na e bojmë. Se është letë, Kujdesi qenë ka kështu në nivel. po. A mendon që shqiptarët pak të mentalitetin nuk e bojnë, nuk e trajtojnë qenë si duhet? Nuk është maj mentalitet që është ka qenë, po ndryshon shumë, se une që 13 vjetë e tash ka ndryshu shumë. Ka raste që i majnë me një metër lidhë që është shumë gjyna për një kafë. Jo, asë një qenë është nuk e mboni lidh, krejt janë të hapur. Jo. Vetëm raste caktume nëse janë tepër smut që duhet mi majtë izolum, po, ama në kohë caktume, derisa të shërohet. A preferon edhe kur të që merr në adoptim, mos me e lidh. Po, kërkesa janë kryesore është Kërkesa. nëse me lidh. Po hajde nëse e lidh ditën, po barem natën me në atën. Natën, me qenë i lirë, mos me... Veç që ma shumë insistoj, se këta na jepim, nuk kemi qenë pune, adën, që më rujnë dele, sene janë qenë të shoqërimit. Se qashtu janë të mësuar këtu. Ruju. Ruju, Kiki. E, cilat janë ato kushtet kur vjen Që? dikush me adoptu? Që? Po, kushtet janë me këshyra ka vend, hapësinë mjaftueshme. Ju shkoni e shikoni a ka vend hapësirë. Edhe pak intuita e shiqon çfarë personaliteti kanë edhe. Biseda me personin. Po, edhe me kohë fiton përvojë e din, A vazhdojnë atë po, të i preferume, po, te Rudi, po. të Rudi. Që kjo prap hini më fladit, s'ka gale prap ja ndrojmë. Me me të veshtu janë ndrojnë. Veç ky projekt është i vonë, tash e kemi vonë, na ka pështu. Se u dash keme ngrej atë, E këtë që ka shumë. po, Duke, po, këto e Sa kanë do pru marrë për vete? kfori amerikan, po, ta japin vend. Apo, Po, Amerikan, a? Amerikanët e kanë pru ushtria, po ta japin vend. Ty po, se e di që je prej familjes të mirë edhe e kum pa që e kene. Unë i du shumë, aca qenë. A, hane, kur dush Duke-in, që edhe kjo është e mirë për shtëpi kjo. Squirrel Edhe kjo anglisht shumë. kitra. Kjo është Albina, kjo është një qenë i Ferizajt. Albina. E ndodh edhe prej jashtit të refuzojnë. Për shembull, ja kemi rregullu letrat e krejt. E kanë pagu ata njerëzit që Po. kanë dashur me marr, po tani jo s'pe marr. Edhe ka me e refuzohet, po. Edhe kjo ndodhen në këto sene. Sa është e vështirë për juve kur e kthejnë mbrapsht qenin që... Besom jo, se kom, qëre, ja kemi bo atë nervoz, ja kemi zhvillu tolerancë. Unë Tolerant. tolerancën e kom zgjedh se s'ki qysh ndryshe. Edhe këtu kur mi gjujnë, nervozohena shumë, po masanej. Munona me kuptu e kanë gjetë në rrugë, Po, e... veç mënyra që vinë pa pyet, pa shkru, pa kur që ajo më pengon shumë. E ajo është e pa tolerueshme, edhe. Ajo është e tolerueshme. Gjatë natës? Gjatë natës këto është sigurimi dërudi, Ja, Rudi janë do ta kamera që sigurimi. e mbulon krejt pjesën edhe janë ndalu këto lëshimet ilegale mrena, edhe. Po. Bo, për 95%, po. Po vazhdojnë atë Rudi. Po. Që pako për shembull dhe kanë shu, po kanë kërku falje edhe kom pa kush janë. Kë. Pako, po. Po, s'lejke as me prek fillim, qa që koni... Qa që s'ka desht. Rudi, hajde këto. Mos... Rudi? Ty të një, po mu nuk më njeh. Jo, jo, është tepër qenë ma social, nuk mund... Rudi, hajde. Rudi, papa. S'pe Po priton, Rudi. Priton, që shtu ka, ka, ka qef me nejt ratë edhe. Që që ai si jo i rrezikshëm. Jo, po as pak. Jo, dytë janë social. Që ai më ka prit në fillim? Del te dera, veç jo, jo. Ka prit në fillim. Nuk isha rreziku me lon të lirë, se këtu ka vizitor tënë ditën. Po. Edhe, edhe plus vinë fëmijë të vogël, edhe nuk janë qenë trajnu mirë, po natën me hip. E, natën me Ndryshe është reagimi. E pat puna. Sidomos Rudit. Ky jo, ky vjen që ty të këshyrë, a Rudi, nuk e di qysh reagon. Se ka hala ka shu dikën, veç nuk të lenë me dalë prej kerit. No. Jo, natën, jo, s'më Unë të falenderoj shumë se gjete kohë me Faleminderit shumë, po vjen mirë, i knaqsia jeme. E u pafshim pra se një që parë me Marcela. Që, merre që ato dukën. Po, a e pa? Duk, duk. Amerikanët e ndërë. Po, Amerikanët e kanë pru. E kanë pru Amerikanët. Po, po shumë i edukum, shumë i mirë, më i me ta pru, mund është me pa, po të shkon ajo. Unë e po, për po jam. Po tani, që është një problem, duhet me konë familje që tojnë të na razi, a din? Po. Me marrë vesh, me konë krejt një gojë. Krejt, ti e merr... Kur thamë ne ato? A, ti e... Kur thamë ne këtë, po amin. Ani shpirti, ani, faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit si erdhe, ma ndreqe ditën.